pikloti. Rahë në albumin time, ku ishim ne dyje, në fotografije. Lulet që i mbohla për dyje, kanë qele janë thaje, janë thaje. Dujme nuk për dyje, për dyje. Shikues të nderuar, këtu pëndahemi për sot me shpresë se u kemi ofruar një atmosferë të këndshme. Miru pafshim në emisionin e radhës Rënjët Tona.